Zonja e zotrin, ky është ditari orës 19 këtu në A2 CNN kundër zhvillimet kryesore do të ndiqni. Presidenti Ilir Meta sulmon opinionin paraprakt të Komisionit Venecias në përgjigje të gjetjeve të ekspertëve ndërkombëtar. Presidenti e quan kontradiktor dhe në tejkalim të kompetencave raportin e hartuar nga të huajt. Marrëveshja mini Schengen mes Shqipërisë, Maqedonisë së Veriut dhe Serbisë nuk mirëpritet nga Kosova. Në një intervistë për A2 CNN, ambasadori i Kosovës tha se nuk do të ketë Schengen në Ballkan pa Kosovën. Reforma në drejtësi ishte çelësi me cilin kancelarja Merkel bindi Bundestagun për t'i thënë po çeljes së negociatave me Shqipërinë. Edi Rama tregon bisedën me Merkel dhe paralajmëron ndëshkimin e prokurorëve dhe gjykatësve që largoi vettingun. Mirëmbrëma, unë jam Arlin Disa, ndër të tjera në këtë hapësirë informative do të ndiqni. Ramush Haradinaj deklaroi në një intervistë për A2 CNN se në fushatën elektorale nuk ka ndryshuar përveç se i ka theksuar qëndrimet e tij për dialogun dhe zbatimin e politikave të qeverisë së tij. Dy rivalet e përjetshëm, Interi dhe Juventusi, përballen të dielën për titullin kampion të Serie A. Derbi që luhet në Giuseppe Meazza është më i prituri nga tifozët dhe si çdo herë premton spektakël. Një vajzë 13 vjeçë është rrëmbyer pas ditën e sotme në kryeqytet sipas policisë. Ngjarja e rëndë ka ndodhur në rrugën Dre Mjeda, ku një person ende i pa identifikuar ka marrë jashtë dëshirës në automjet të miturën dhe është larguar. Policia thotë se është vënë në ndjekje të automjetit dhe po punon për identifikimin dhe kapjen e personit. Por për më shumë detaje ne do të kemi një lidhje telefonike me gazetarin ton Julian Kasapi. Juli, mirëmbrëma. Mbrëma, Arlin. Çfarë po ndodh tani? A është policia në ndjekje të automjetit që dyshohet, pra siç thuhet dhe në njoftimin e policisë, pra ku është futur pa dëshirën e saj e mitura? Atëherë, Arlin, ngjarja ka ndodhur rreth orës 16 të kësaj pasdite në rrugën Dre Mjeda, bëhet fjalë për zonën e ish-parkut të autobusëve në kryeqytet. 13 vjeçaria ka qenë së bashku me motrën e saj, 13 vjeçaria me inicialet SB, dhe sapo ka zbritur nga furgoni i shkollës, të paktën sipas dëshmisë të motrës, por edhe gjyshes së saj, e cila ka qenë në balkon dhe ndiqte për ato dy motrat derisa të futeshin në hyrjen e pallatit. Një person ka dalë nga një makinë tip Fiat Punto i kuq, ka dalë, i ka shkuar vajzës në pas dhe të paktën sipas dëshmisë të motrës vogël të 13 vjeçares, por dhe gjyshes së saj, një person i ka dhënë diçka tek goja dhe më pas e ka tërhequr jashtë dëshirës së saj brenda në automjet duke u larguar. Faktikisht menjëherë ka mbritur dhe denoncimi i gjyshes, e cila ka lajmëruar menjëherë policinë, por që në atë moment në zonë nuk ka pasur patrulla policie, ndërkohë që vetëm detaje që deri tani ka policia është modeli i makinës, pra bëhet fjalë për një Fiat Punto tipi kuq, dhe ndërkohë janë ngritur posobllogje të shumta në daljet kryeqytetit, por që po kontrollohet dhe në të gjitha zonat përreth rrugës Dre Mjeda, por që deri tani ende nuk kemi të dhënat. Faktën sipas dëshmisë dhe të familjarëve të 13 vjeçares, ajo vuan nga diabeti i kategorisë së parë, çka do të thotë se duhet marrë insulin 4 herë në ditë, ndaj dhe ata bëjnë apel që nëse kemi të bëjmë me një largim të vajzës, ajo duhet kthehet, por deri tani policia po e vlerëson maksimalisht ngjarjen, pasi sipas saj zyrtarisht, paktën në njoftimin paraprak saj, policia thotë se kemi të bëjmë me një rëndim, pra me një marrje jashtë dëshirës së 13 vjeçares, futjes në automjet dhe largimit saj. Paktën janë shpërndarë dhe karakteristikat të personit, pasi zona ka qenë mjaft e populluar kur vajza për rreth orës 16 po ktheheshin në shtëpi dhe sapo kanë zbritur nga furgoni 13 vjeçaria me inicialet SB, kujtoj, për arsye etike nuk mund t'i japin dhe emrin e plot saj, është tërhequr nga një person i cili e ka marrë brenda në automjet dhe më pas është larguar. Deri tani kemi shumë posobllogje të policisë në daljet kryeqytetit, kryesisht në autostradë, por dhe po bëhet një krejë gjithë zonës, paktën në zonën e ish-parkut të autobusëve, por që deri në këtë moment, Arlind, ngjarja po vlerësohet si një rëndim.
Julian Kasapi, unë të falenderoj për këto informacione në lidhje me këtë zhvillim të momenteve dhe të minutave të fundit. Presidenti i Republikës i është drejtuar me një letër presidentit të Komisionit të Venecias për raportin mbi vendimin e tij për shtyrjen e zgjedhjeve të 30 qershorit. Presidenti Meta thotë se ekspertët e Venecias në disa raste kanë tejkaluar kompetencat e tyre këshillimore, duke i veshur vetes atributet e gjykatësit. Meta vlerëson se projekti opinioni është shpeshherë kontradiktor dhe rindes polarizimin politik pikërisht kur palët rivendosën një urë dialogu. Presidenti Ilir Meta i është përgjigjur me të njëjtën monedhë ekspertëve të Venecias duke i gjetur në tejkalim të kompetencave në konkluzionet e raportit paraprak mbi vendimarrjen e tij për të shtyr datën e zgjedhjeve. Në letrën drejtuar presidentit të Komisionit të Venecias Gianni Buchicchio, vetëm një javë para miratimit të raportit, Ilir Meta thotë se ekspertët në disa raste kanë tejkaluar kompetencat e tyre këshillimore, duke i veshur vetes atributet e gjykatësit. Projekti opinioni nxjerr disa konkluzione që tejkalojnë mandatin e Komisionit të Venecias si organ këshillimor dhe për të cilat nuk është pyetur nga Kuvendi i Shqipërisë. Ekspertët kanë tejkaluar objektin e punës së tyre, duke ndërhyrë në kompetencat dhe vlerësimin e OSBE-Odirit. Meta vëren se ekspertëve u mungonte konteksti dhe njohuria për situatën politike në Shqipëri. Projekti opinioni është shpeshherë kontradiktor, me vlerësime diametralisht të kundërta për të njëjtën çështje. Krijohet përshtypja se ekspertët e Komisionit të Venecias janë udhëhequr a priori nga disa ide fikse. Paraqitja e fakteve dhe rrethanave në projekt opinion është e pabalancuar dhe pa plot. Presidenti gjykon se projekti opinioni rrezikon krijimin e një precedenti problematik për një rend shoqëror demokratik dhe rindezi polarizimin politik pikërisht kur palët rivendosën një urë dialogu. 10 janë komentet e presidentit për Venecian, po aq edhe pyetjet drejtuar ekspertëve. Ai është kërkuar Komisionit të Venecias të japë një opinion për vlerësimin e procesit të votimeve të 30 qershorit 2019, a është në kompetencën e Komisionit të Venecias vlerësimi i zgjedhjeve lokale në Shqipëri. Ndonse vëren se Venecia hyri në kompetencat e OSBE-Odirit, Meta i kërkon një mendim mbi procesin e 30 qershorit. Zgjedhjet vetëm me një kandidat dhe pa alternativa konkurruese. A do të përbënin shkelje apo cënim të parimeve themelore kushtetuese? A do të përbënte shkelje të standardeve të Konventës Europiane të drejtave të njerëzit? Pyetjet e presidentit duket se janë një përpjekje që kreu i shtetit të marrë kohë dhe të shmang një vendim final në 11 tetor. Pasi Ilir Meta e mbyll letrën me kërkesën që shqyrtimi i kësaj çështjeje të marrë vëmendjen më të plotë të gjithë anëtarëve të Komisionit të Venecias. Presidenti ndodhi në Lezhë kur u publikua letra e tij dërguar Komisionit të Venecias. Ai komentoi shkurt, duke i quajtur atë 100% shtërruese, ndërsa shprehu bindjen se rivendosja e vendit në binarët kushtetues mund të arrihet përmes reflektimit dhe dialogut. Janë 100% shtërruese dhe janë ashtu sikur se kam thënë, konfirmimi i mbrojtjes së shkëlqyet Kushtetutës së Republikës së Shqipërisë. Unë jam i bindur se vendi ynë ka të gjitha mundësitë që përmes një reflektimi të shpejtë të rivendoset në binarët e kushtetutës të shtetit ligjor dhe njëkohësisht edhe të një dialogu i cili frymëzon bashkëpunim midis gjithë shqiptarëve dhe sidomos jep siguri për gjithë të rinjt se ardhmja është këtu. Holanda kritikon sërish Shqipërinë. Ministri i Jashtëm Stef Blok shpreh skepticizmin për çeljen e negociatave, ndërsa thekson se korrupsioni dhe trafiku i drogës janë probleme shumë serioze për vendin tonë. Holanda kritikon sërish Shqipërinë. Ministri i Jashtëm Stef Blok, pas mbledhjes së Këshillit të Ministrave, përsëriti skepticizmin për çeljen e negociatave të antarësimit nga Bashkimi Evropian me vendin tonë. Sipas asaj që raporton media e njohur holandeze dhe Telegraf, Blok është shprehur se Shqipëria nuk është ende gati për antarësimin në BE. Shqipëria duhet të ndërmarrë hapa të mëtejshëm, veçanërisht në luftimin e korrupsionit dhe përmirësimin e sundimit të ligjit. The Telegraph risjell në vëmendje aprovimin e një rezolute nga Parlamenti i Holandës në qershor të këtij viti, në anë të së cilës shprehej kundër çeljes së negociatave të antarësimit me Shqipërinë. E ndërsa për Maqedoninë e Veriut, qeveria e Amsterdamit nuk sheh asnjë pengesë, për vendin tonë mbetet problem kryesor niveli i lartë i korrupsionit dhe trafiku i drogës. Media prestigjioze holandeze thekson se ministrat e jashtëm të BE-s do t'i diskutojnë këto probleme gjatë samitit të Unionit, që mbahet me 17 dhe 18 tetor. Gjithashtu citon media të tjera britanike si The Guardian, që kanë pagzuar Shqipërinë si Kolumbinë e Evropës për shkak të trafikut të drogës.
Shqipëria, Maqedonia e Veriut dhe Serbia do të firmosin një marrëveshje mini Schengen në Novi Sad për lehtësimin e qarkullimit të mallrave dhe njerëzve. Takimi që do të zhvillohet në datën 9 tetor në Novi Sad do ta ndjek gazetarja, kolegja jon Marcela Karapanço, me cilën do të kemi një lidhje të drejtë për drejtë në këto momente. Marcela, mirëmbrëma, të përshëndes. Atëherë, çfarë parashikon marrëveshja që do të firmoset në Serbi dhe ku ka qenë origjina e një mini Schengeni ballkanik? Dhe mallrave, duke pasur një njësim të kufive Arlin, do t'jetë fokusi i këtij mini Schengeni që pritet të firmoset në Novi Sad në fillim javën e ardhshme nga 3 vende, Shqipëria, Serbia dhe Maqedonia e Veriut, por sigurisht që gjatë kohëve të fundit kemi pasur dhe kemi parë një nxitje që vjen nga organizmat më të lartë të Bashkimit Evropian, të cilat nxisin një rajon ballkanik, sidomos për Ballkanin Perëndimor, që të ketë qetësi, të ketë prosperitet dhe të ketë siguri në kufi. Dhe sigurisht njësimi i këtyre kufive duket se është mbështetur më së shumti nga Bashkimi Evropian, i cili edhe po e nxit këtë nismë. Nga ana tjetër, kjo ide duhet thënë që më herët është përqafuar edhe nga kryeministri shqiptar Edi Rama, por jo vetëm, edhe nga kryeministri serb Vučić, e me sa duket po përqafohet edhe nga Maqedonia e Veriut, duke qenë se zoti Zaev do të jetë i pranishëm në Novi Sad në takimin e 9 dhe 10 tetorit. Nga ana tjetër duhet thënë që Kosova është jashtë këtyre 3 vendeve ku do të kemi firmosjen në Novi Sad, por megjithatë ajo thotë se nuk do të ketë një Schengen ballkanik pa Kosovën. Unë kam pasur mundësinë të intervistoj ambasadorin e Kosovës në Tiranë, zotin Syl Ukshini, i cili sqaron detaje të shumta për sa i përket qëndrimit që Kosova ka në lidhje me mini Schengenin. Çdo kush që hyn në Shqipëri të jetë njëkohësisht i regjistruar në databazën e Kosovës dhe çdo kush që hyn në Kosovë të jetë i regjistruar në databazën e Shqipërisë. Të njëjtën marrëveshje ne do i propozojmë Maqedonisë. Të njëjtën marrëveshje ta propozojmë dhe Malitëzi. Të njëjtën marrëveshje uroj dhe shpresoj më herët se vonë ta kemi edhe me Serbinë. Ideja për të krijuar Schengenin ballkanik nuk lindi më 31 dhjetor të 2018-s, kur Rama njoftoi se do njësoj fillimisht kufire me Kosovën e më pas me vendet e tjera. E as nuk lindi në New York, ku Vučić njoftoi pas takimit me kryeministrin shqiptar se do mblidhen më 9 dhe 10 tetor në Novi Sad për të firmosur marrëveshjen edhe me Maqedoninë e Veriut, pa praninë e Kosovës. Mirë po Prishtina zyrtare i bën të qartë Tiranës se pa të nuk do të ketë Schengen rajonal. Ekskluzivisht për ju që këto gjëra janë diskutuar në kuadër të arsyesisë, por unë them që nëse ndodh mini Schengeni ose kjo zona në Ballkan, atëherë do të jenë të gjitha vendet pa përjashtuar askënd. Edhe po deshin ndonjë vend ta përjashtojnë një vend tjetër, nuk mund ndodh kjo. Të jeni të sigurt. Në një intervistë për Radio CNN, ambasadori i Kosovës në Shqipëri, Syl Ukshini, thotë se pas kësaj nisme të bashkësisë ndërkombëtare, qëndron qëllimi për të ulur tensionet mes vendeve dhe për t'i parapërgatitur për në Union. Nëse do të ketë një njësim të kalimit dhe qarkullimit të lirë, a është kjo një njohje de facto dhe de jure në thonjza që Serbia do të bëjë ndaj Kosovës? Pyetja është e goditur, sepse këtu pikërisht konsiston edhe është intenca e Bashkimit Evropian, domethënë që ti përgatis vendet e rajonit, domethënë të bëj integrimin e tyre të brendshëm dhe mënyrë që këto vende kur të përgatiten për të antarësuar në Bashkimin Evropian, të mos hynë në Bashkimin Evropian me problemet që kanë të përditshme. Domethënë është si të thuash një paradhom para antarësimit. Ideja fillestare e kryeministrit Rama kishte një ftesë edhe për Malin e Zi, por me sa duket është zëvendësuar rrugës me Serbinë. Marcela Karapanço, unë të falenderoj për këtë bisedë dhe këtë komunikim të drejtë për drejtë. Por sa të sigur do t'jenë kufijt me Schengenin ballkanik, ish drejtori i kufirit Plumb Nako sqaron për Radio CNN detajet dhe kohën që do të merrte ky proces. Që Ballkani të funksionojë si një shtet i vetëm pa kontrollet e brendshme kufitare, si një mini Schengen, nuk mjafton vetëm firmosja në letër e marrëveshjes në Novi Sad të Serbisë. Plumb Nako, ish drejtori i kufirit dhe ekspert për çështjet e sigurisë, shpjegon për Radio CNN se më parë vendet duhet të heqin dorë nga pavarësia e kontrollit të territorit, ndërsa kostot do të rriten. Për të ndërtuar një hapësirë të përbashkët, do ndërtosh institucione të cilat janë mbikomtare, pra do të thotë që ti çedosh në drejtim të
të sovranitetit tënd. Sa të sigur do t'i kemi ne këta kufi? Në qoftë se neve flasim për një qarkullim të lirë, do të thotë që të hiqen kontrollet kufitare. Pra, në qoftë se kontrolli kufitar sot për çdo vend përbën një nga elementet e sigurisë së vendit, po sigurinë publike dhe sigurinë kombëtare, kjo do të thotë që këtë lloj aktivitetit në drejtim të sigurisë nesër mos ta kenë. Por sa ku do të marrë zbatimi një procesi të tillë? Edhe në rast është serioze, më duket një energji e harxuar në mënyrë të dëmshme, sepse nëse do të bëja thjesht një hamendje, gjithë koha dhe gjithë vitet që do të duheshin për të ndërtuar një hapësirë Schengen në vendet e Ballkanit Perëndimor, në rast se flitet për një hapësirë Schengen të ngjashme me hapësirën e Schengen të Bashkimit Evropian, do të harxojë aq shumë kohë sa të gjitha vendet ndërkohë do të ishin futur në Bashkimin Evropian dhe perspektivën e tyre të lëvizjes së lirë mund ta shikonin në kuadrin e Bashkimit Evropian. Kështu që në këtë mes mua më duket tepër një lloj ambicie e kryeministit ton për të marrë përmaset e një lideri të rajonal që E për më tepër shton ai, në kohën kur në këtë marrëveshje që pritet të firmoset nuk figuron ende Kosova, gjithçka duket si propagandë. Flasësh tash në vendin ton për një lloj qarkullimi të lirë të mandrave dhe të njerëzve, ndërkohë që edhe shteti i Kosovës ka një regjim totalisht ndryshe me Serbinë, pra paktën të themi që të gjitha ato mbledhje dhe takime që ka bërë qeveria shqiptare dhe kosovare në një reklam të madhe, mos të kenë një rakordim të aktivitetit tyre në nivel rajonal. Pra, jo e quani këtë një thik pas shpine që Shqipëria në fakt po e bën Kosovës? Në aspektin gjeopolitik unë në këtë forum e shikoj. Mirë, do të vijmë të flasim për të njëjtën temë dhe për të kuptuar edhe më shumë në lidhje me mini Schengenin ballkanik. Do të flasim me Angelo Harunin, kolegun ton nga ekonomia. Angelo, mirëmbrëma, çfarë do të thotë në aspektin ekonomik ky mini Schengen nëse vihet në zbatim? Në fakt nuk është një ide e re, ashtu siç u përmend edhe në kronikat të cilat kemi mundësi të ndiqnim gjatë këtij edicioni, ka qenë një ide e përkohshme që ka nisur që me dëshirat dhe ambicjet e shteteve të Ballkanit Perëndimor për të antarësuar në Bashkimin Evropian. Shpesh shumë lider, përfshirë edhe Fatosnano në 2004, për të fituar kredite në lidhje me ndërkombëtarët dhe Bashkimin Evropian, ka propozuar gjithmonë që pse të mos kemi një zonë të lirë ekonomike me Ballkanin Perëndimor, ku mallrat të qarkullojnë lirshëm. Aktualisht forma e marrëveshjes e cila na vjen neve ka të bëjë me 3 shtete, jo të 6 vendet, pra kemi të bëjmë vetëm me Shqipërinë, Maqedoninë edhe Serbinë, të cilat do të integrohen në këtë zonë e cila do të ketë do të lëvizin lirshëm si njerëzit, ashtu dhe mallrat, ashtu edhe shërbimet që ofrohen nga kjo zonë. Por për të ndjekur një historik më të gjatë dhe më të detalizuar në lidhje me premtimet dhe dështimet e këtij projekti, unë ju ftoj të ndjekim një insert të shkurtër. Atëherë, duke konkretizuar më tej edhe këtë pjesën e insertit të hartës ku do të përfshihet zona e lirë ekonomike rajonale, do të donim të ndalëshim ndoshta tek momenti se si sa përfiton Shqipëria. Në qoftë se ne do të përpiqeshim të bënim një kuadro të tregtisë së lirë në rajon, atëherë do të përshifnim se Shqipëria nuk është ndoshta përfituesi më i madh, por Maqedonia me Serbinë për shkak të raporteve. Unë ju ftoj edhe një herë që të ndjekim insertin. Shkëmbimet e lira tregtare janë një ide e vjetër në Ballkan, që daton që kurse shtetet nisën aspiratat për t'u antarësuar në Bashkimin Evropian, një kufi për bashkët në veçanti me Kosovën është një ëndër që nuk ka mundur ende të realizohet, pavarësisht premtimeve të shpeshta të politikanëve. Në pikpamje doganore e bën kufirin Shqipëri-Kosovë një kufi virtual. Në pranverë do të kemi një procedurë krejt tjetër dhe do të kemi një kufi totalisht fluid. Njësoj, si kufiri mes Francës dhe Gjermanisë, ne hymë në një proces që pashmangshmërisht na çon jo vetëm tek bashkimi doganor, por edhe bashkimi i tregjeve. Kërkuar shpesh edhe gjatë takimeve në kuadrin e procesit të Berlinit, një zonë e lirë rajonale është parë gjithmonë me skepticizëm për t'u realizuar në kushtet kur shtetet shfaqen proteksioniste. Europa kërkon pjesëmarrjen e të 6 ekonomive, edhe pse tashmë ky projekt duket se po konkretizohet midis 3 shteteve. Proceset kërkojnë që të 6 ekonomi të jenë bashkë, siç ndodhi me marrëveshjen e Romit, do të ishim të suksesshëm sepse të 6 ekonomi të bën bashkë. Uroj dhe shpresoj shumë që tashmë të ketë një proces i cili të ndërtojë një agjendë të re të facilitimit të lëvizjes së lirë, jo vetëm të qytetarëve, të rinjve, por të mallrave, të bizneseve në rajon.
Po, ndërkohë, Angelo, cilat nga të tre shtetet e përfolura si pjesëmarrëse në këtë marrëveshje flitet ose kalkulohet se do të përfitojë më shumë? Shqipëria sigurisht që jo, nga kalkulimet tona, duke parë edhe hartën e shkëmbimeve tregtare midis shteteve të Ballkanit Perëndimor, do të shohim se për shembull në rastin e Kosovës, ne shohim që kemi një balancë të madhe midis eksporteve dhe importeve, që do të thotë nëse do të shtrihej kjo zonë edhe me Kosovën, ne me shumë gjasa do të rrisnim prezencën e mallarëve shqiptare, produkteve made in Albania drejt vendit fqinj. Por, duke qenë se do ndalemi vetëm tek Serbia dhe Maqedonia, shohim që kemi një bilanc tregtar negativ. Që do të thotë që nëse Serbia, Maqedonia nesër mallarët e tyre do të hyjnë pa tarif në Shqipëri, sigurisht do të rrisin prezencën, ndërkohë ekonomia shqiptare, bizneset shqiptare në ato çfarë prodhojnë, në strukturën se si është organizuar e gjithë ekonomia, do të kenë shumë pak hapësira për të rritur përtej këtyre shifrave prej 8 miliard lekë apo 9 miliard lekë në vit. Për të marrë një shembull konkret, do donin të merrnim për shembull rastin e një litri qumësht, i cili tregtohet nga Maqedonia drejt Shqipërisë. Në mënyrën se si është organizuar aktualisht tregtia me tarifën 20% të TVSH-s, shohim se një qumësht që prodhohet me 35 lekë për litër, me 20% TVSH vjen në Shqipëri me një kosto finale prej 42 lekë për litër. Kjo pa përfshirë gjithmonë kostot e transportit. Ndërkohë, me skemën që propozohet, me 0% TVSH do të qëndrojë në 35 lekë për litër. Po të shohim si përfshihen fermerët shqiptarë në këtë skemë. Me 39 lekë për litër, që është aktualisht çmimi që shesin fermerët qumshin në vendin tonë, do të shohim që nëse do të krijohet ky Schengen, mini Schengen ballkanik, atëherë do të humbisnim shumë, pasi kompanitë përpunuese të qumshit në vend sigurisht do të zgjidhin produktin me kosto më të lirë, në këtë rast produktin e qumshit Maqedonas. Ky ka qenë edhe shqetësimi kryesor i bizneseve, se ato do të përballen dhe nuk do të jenë të mbrojtur nga kjo konkurrencë ndoshta që ato i quajnë të pandershme nga vendet fqinje. Unë ftoj të ndjekim një insert mbi opinionin e Arben Shkodrës, i cili është sekretari i shoqatës së prodhuesve shqiptar, por edhe të ish ministrit të financave Arben Malej. Krijimi një trekëndshi me shkëmbim të lirë mallrash midis Shqipërisë, Serbisë dhe Maqedonisë së Veriut ka përçarë ekspertët mbi përfitimet që merr vendi ynë. Sekretari i shoqatës së prodhuesve shqiptar Arben Shkodra e ka cilësuar këtë një projekt të panevojshëm dhe të paqartë në kushtet kur nuk ka ende një dokument zyrtar. Të shpikim një Schengen ballkanik, ndërkohë që ne kemi një proces ongoing, që po vazhdon, mu më duket pak i tepërt dhe ndoshta i panevojshëm. Krijimi një agjende tjetër, dhe ne nuk jemi në dieni në thjesht të gjithë opinionistët, po flasin vetëm për një citat. Pra nuk kemi sot një material, nuk kemi sot një diskutim konsultativ të shkruar, të thënë dikush që ta prezantoj, por po diskutojmë thjesht për një thënie, është Schengeni ballkanik dhe tre liderat mendohet që kanë rënë dakord për çfarë. Por për ish-ministrin e financave Arben Malaj, kjo është një nismë pozitive për Shqipërinë, pasi sipas tij do të rrisë konkurrencën, si dhe do të nxjisë investimet në vend. Përfitimi do jetë i shumanshëm. Nuk është një mundësi që do të ndahet midis tre vendeve. Sa më unike të jetë kjo pjesë e Ballkanit, aq më shumë investitor vendas, edhe të huaj, do ta shikojnë atë si një mundësi investimi. Vendet duhet të prodhojnë atë me cilën konkurrojnë të tjerët. Politikat e përkohshme mbrojtëse janë jo produktive, por nëse ato janë të domosdoshme dhe kjo është e njohur në politikat tregtare edhe në OBT dhe në marrëveshje të tjera, vendet mund të përcaktojnë që për sektor të ndryshëm hapja mund të jetë më graduale. Ky projekt që parashikon lëvizjen pa pengesa të njerëzve dhe mallrave, synon të përgatisë ekonomitë e rajonit për integrimin në zonën e lirë ekonomike të Bashkimit Evropian. Angelo, po si që ndoqëm dhe nga kronika, ish ministri i financave zoti Malaj përmend edhe aspekte pozitive në këtë mini Schengen. Çfarë përfitimesh mund të lindin? Në fakt, proteksionizmi apo thënë ndryshe dëshira për të mbrojtur mallin vendas nuk është gjithmonë zgjidhja ideale për tregtin, pasi e mban atë në një ritëm të pazhvilluar. Ndër përfitimet kryesore do të listonim zgjerimin e tregut potencial. Çfarë do të thotë? Një kompani shqiptare nuk do të synonte më vetëm tregun brenda territorit shqiptar apo ndoshta edhe Kosovën për shkak të njohjeve dhe lidhjeve të ngushta kulturore dhe etnike. Ai do të zgjerojë më tej në Maqedoni dhe në Serbi, duke synuar një produkt më të madh dhe fitime gjithashtu më të mëdha. Në këtë mënyrë do të shtojë edhe konkurenca, do të kishte më shumë kompani, të cilat nga të treja vendet apo më vonë edhe nga i gjithë Ballkani do të konkuronin secila të ofronte produktin më të mirë dhe me çmimin më të lirë. Në mos tani kur duhet ta bëjmë në këtë hap
pas nesër të gjitha vendet e Ballkanit do duhet futen në zonën e lirë ekonomike të Bashkimit Evropian. Nëse ne nuk ja dalim në këtë zonë, në këtë mini zonë ballkanike, si mund t'ja dalim në zonën e Bashkimit Evropian. Nxitja e investimeve është një tjetër prej faktorëve kyç, në cilit në këtë rast përfiton edhe Shqipëria shumë, pasi deri më sot një investitor i huaj kur ka dashur të vendoset në rajon, është dashur gjithmonë të bëjë një ballafaqim midis kushteve që ofron secili prej shteteve. Në këtë mënyrë ai ndodhet në një treg të hapur dhe është i gatshëm që të shtrihet në të treja vendet. Dhe përfitimi i fundit gjithashtu i rëndësishëm është që do të ketë më shumë fonde nga Bashkimi Evropian. Procesi i Berlinit ka kërkuar gjithmonë një zhvillim të tillë dhe do jetë gjithmonë i gatshëm që ta mbështesë atë dhe bizneset shqiptare, serbe, maqedonase, kosovare, malazeze apo bosnjake qofshin ato për të integruar më mirë në këtë treg. Angelo Aruni, unë falenderoj për këto informacione të detajuara që përcove. Ndërkohë ne do të shkëputemi për një hapësirë të shkurtër, kthehemi pas pak. Jemi sërish në transmetim të drejtë për drejtë në Ditari në orës 19 këtu në A2 CNN. Siç njoftuam pak më herët, policia bëri me dije se një vajzë mitur 13 vjeç u rrëmbye në rrugën Dre Mjeda këtu në kryeqytet. U tha se një person kishte marrë forcërisht vajzën e mitur në një automjet tip Fiat me ngjyrë të kuqe. Por fatmirësisht gjithçka ka marrë fund dhe policia njofton se e gjitha ishte një lojë. Më shumë detaje do të marrim në një lidhje telefonike me gazetarin ton Julian Kasapi në këto momente. Atëherë Linda, ashtu siç edhe njoftuam pak më parë, pasi duhet të prisnim deri në një verifikim nga ana e policisë, tashmë 13 vjeçaria është gjetur, të paktën një patrullë policisë ka gjetur atë në afërsi të Pazarit të Ri, ka qenë vetë 13 vjeçaria e cila ka kontaktuar dhe paktën paraprakisht ka thënë për patrullat se ajo ishte larguar me dëshirën e saj dhe se nuk ka pasur asnjë rrëmbim ose tërheqje me jashtë dëshirës së saj drejt automjetit tip Fiat Punto dhe se ka qenë një shok i saj, paktën gjithçka u mbyll, ndonse fillimisht policia dyshoi se bëi fjalë për një rrëmbim kjo dhe pas dëshmisë të gjyshes por dhe motrës së saj më të mitur e cila tha se vajza pra ishte rrëmbyer. Një patrullë e komisariatit numër 1 në kryeqytet paktën na njoftohet se e ka gjetur vajzën në afërsi të Pazarit të Ri, kanë pasur kontakt fillimisht me të dhe gjithçka tashmë është sqaruar dhe se nuk kemi të bëjmë me një rrëmbim. Po ndërkohë me dëshmitë e dhëna pak më herët nga familjarët Juli se vajzës ishte vendosur një send apo diçka dhe ishte marrë forcërisht për të futur në automjet, çfarë do të ndodh, pra ka pasoja për familjarët? Atëherë lind të paktën dëshmia e familjarëve ka qenë krejt normale, të shqetësuar për vajzën e tyre, ata janë referuar dhe thënieve të gjyshte secila shoqëronte të dyja vajzat, pra 13 vjeçaren, por dhe motrën e saj e cila është dhe më e mitur se jo, pra i shoqëronte me sy derisa ata të futeshin në pallat dhe gjithë dëshmia është bazuar pra tek ajo çfarë ka parë gjyshi, e cila të paktën deri tani versioni i saj duket se është hedhur poshtë, pasi ajo ka thënë që është marrë forcërisht një person i ka shkuar nga pas, ka marrë forcërisht dhe ka hikur në automjetin tip Fiat kuq, por do të shohim se si do të veprojë policia edhe për sa i përket personit i cili ka qenë pra me 13 vjeçaren dhe që së fundmi paktën e mitur është gjetur pranë zonës së Pazarit të Ri dhe tashmë po i drejtohet familjes. Julian Kasapi, unë të falenderoj për këto detaje që përcolla. Urgjenca e Spitalit Rajonal të Shkodrës ka patur një fluks të pazakontë të nxënësve të Shkollës Mesme të Bashkuar të Postribës, të cilët janë paraqitur në të njëjtën kohë me simptomat e helmimit si temperaturë, marrje mendsh dhe të vjella. Nga 26 nxënës që erdhën për ndihmë mjekësore, 19 prej tyre u rikthyen në banesa pas mjekimit, ndërsa 7 po mbahen ende në spital. 26 nxënës të moshave të ndryshme të Shkollës së Mesme të Bashkuar të Postribës në rrethin e Shkodrës janë paraqitur mbrëmjen e sejntes në urgjencën e Spitalit Rajonal me temperatura të vjella marrje mendsh, simptoma këto të helmimit. Pas ndihmës së parë, shumica e nxënësve u rikthyen në banesat e tyre, ndërsa në spital po trajtohen 7 prej tyre, 5 në repartin infektiv dhe 2 të tjerë në pediatri. Sipas mjekëve, nxënësit dyshohet se mund të helmuar me ushqim ose me ujë. Dyshimet e para kanë rënë mbi një fast food që ndodhet në oborrin e shkollës. Policia ka nisur hetimet, ndërsa autoriteti i kontrollit ushqimor në Shkodër ka nisur verifikimin e situatës.
Tashi ne duhet marrim analizat, sepse kemi marrë kampione gjaku, kampione feqe për koprokulturi, kemi marrë në spitalin rajonal të personave që ishin të shtrum, sigurisht murme dhe ujnat, të shohim të shti, ne bëjmë hetimin epidemiologjik dhe arrim në konkluzionin përfundimtar. Për drejtoreshën e shkollës, situata nuk është alarmante, ndërsa shprehet se fëmijët mund të kenë patur edhe probleme të tjera shëndetësore, pasi ngjarja ka ndodhur jashtë orarit mësimor dhe se disa prej fëmijëve prej ditësh nuk vinin në shkollë. Situata në shkolla Dima Gjia Pustrit, besoj është shkrejt në kontroll dhe nuk ka asgjë alarmante për të bërë këtu. Kemi pasur disa nxënës me probleme shëndetësore, që ndoshta mund të jenë probleme të virozat e stinës. Gjithsesi, për një rezultat të përfundimtar, të presim përgjigje nga AKU dhe analizat që po i bëhen ujë të pishëm. Ndërkohë prindrit e nxënësve kërkojnë marrjen e masave nga institucionet shtetërore për kontrollin e lokaleve që ofrojnë produkte ushqimore dhe pije në rrethinat apo brenda oborreve të shkollës. Këto ka kanë ligj, si ka Ministria Shëndetësisë, sa herë si kioskat, gjona rreth kohës mo ik. Këto nuk janë eliminuar asnjë. Derisa janë kanë në funksion. Merret masat, si janë marrë masat e nevojshme për sigurinë e fëmijëve, shëndetin e tyre të gjithëve, që janë këtu. Vendi lënë bosh në Këshillin e Lartë të Prokurorisë nga Gentian Osmani do të plotësohet nga ish drejtuesja e hetimit të Dibrës Esmeralda Keshi. Këshilli i Lartë i Prokurorëve përbohet nga 11 anëtar, ku 6 prej tyre vinë nga radhët e prokurorëve dhe pjesa tjetër nga shoqëria civile. Do të jem zëri juaj për ju dhe për të drejtën, gjithmonë në zbatim të ligjit. Ish drejtuesja e Prokurorisë Dibrë Esmeralda Keshi u zgjodh me 133 vota nga 253 antare e Këshillit të Lartë të Prokurorisë. Vendin vakant në 11-shën e Këshillit, që pritet të emërojë dhe kreun e akuzës, është plotësuar me një antar të munguar prej javësh. I gjithë procesi i votimit u mbikëqyr nga kryeprokurori Arta Marku, antar të Këshillit të Lartë të Prokurorëve, por edhe nga trupi diplomatik amerikan. Keshi zëvendësoi në këtë post Gentian Osmanin, prokurori i cili u shkarkuan nga kolegji i posaçëm i apelimit për shkak të kriterit pasuror. Në garë me të ishte edhe prokurori Vladimir Mara, i cili ka marrë 109 vota. 11 vota janë shpallur të pavlefshme. Mara s'ka mundur të sigurojë as votën e shefes së tij, drejtuesës së krimeve të rënda, Donika Prela, e cila ka ardhur në sallë vetëm pasi ishte shpallur mbyllja e votimit. Për kryeministrin Rama, reforma në drejtësi është prioritet kyç për të marrë dritën jeshile nga Bashkimi Evropian, i cili ka dhënë rezultate duke zhdukur mitin e të paprekshmëve. Gjatë ministerialit për drejtësi me vendet e Ballkanit Perëndimor, kryeministri mori si shembull kancelaren Angela Merkel, e cila bindi Bundestagun të thotë po. Ndërkohë ambasadori Soreka apelon që të mos ketë vonesa për SPAK-un dhe Byron Kombëtare të Hetimit. 2 javë para vendimit mbi hapjen ose jo të negociatave për Shqipërinë, Edi Rama mbërriti në një panel me ministrat e drejtësisë së rajonit dhe diplomatët e akredituar në Tiranë. Duke vënë theksin tek reforma në drejtësi, kryeministri tha se për shqiptarët nuk ka rrugë tjetër përveç Bashkimit Evropian. Vetingu bë revolucioni jon francez me giotin. Nuk janë 57 gjyqtarë prokurorë të vetuar, janë më shumë se 100. Tani cili është problemi? Tani problemi është që nuk kemi gjykatën kushtetuese. Po, por ne na u tha që duhet të pastronim drejtësinë nga të korruptuarit. Rama citoi argumentin përmes së cilit kancelarja gjermane Angela Merkel kishte bindur grupin e saj parlamentar për pon ndaj Shqipërisë. Ne po themi që Shqipëria nuk ka gjykatë kushtetuese dhe që ky është dështim, por më falni, po citoj kancelaren gjermane. A ishim ne që i kërkuam shqiptarëve që të pastronin sistemin? Tani, a janë ata fajtorë pse pastruan sistemin dhe tani nuk kanë kushtetuese, apo duhen përgëzuar për këtë? Për ambasadorin e BE, pa reformën në drejtësi, Shqipërisë do t'i duheshin shumë vite për të mbërritur aty ku është sot, ndërsa nxiti ngritjen pavonesë të SPAK, strukturës që do të hetojë korrupsionin në nivele të larta. Shqipëria është gati tani të bëjë hapin tjetër. Hapja e negociatave do të ndryshonte rregullat e lojës për Shqipërinë, duke siguruar që i gjithë procesi të ishte i qëndrueshëm dhe i gjithanshëm. Sekretarja e përgjithshme e Këshillit të Bashkëpunimit Rajonal vlerësoi se vakumi i krijuar në drejtësi nga reforma ka krijuar model, por edhe stepje për rajonin.
Çdo që beson se për të garantuar të drejtën e qytetarëve për një shoqëri demokratike, ku pandëshkueshmëria nuk është normë e shoqërisë dhe ku askush nuk është mbi ligjin, duhet të paguash edhe një çmim. Ministeriali i Drejtësisë së Ballkanit Perëndimor u organizua nga Ministria e Drejtësisë dhe Këshilli i Bashkëpunimit Rajonal. Një ditë pasi Sajmir Tahiri ankimoi vendimin e gjykatës duke kërkuar pafajësinë, sot apelit i është drejtuar edhe prokuroria. Organi akuzës, siç kishte paralajmëruar, kërkon ndryshim të vendimit të gjykatës që e shpalli Tahirin fajtor vetëm për akuzën e shpërdorimit të detyrës, duke rrëzuar akuzat trafik droge apo grupi strukturuar kriminal. Ndërkohë vetë ish ministri kërkon konfirmimin e vendimit të shkallës parë për pafajësinë e tij për akuzat në lidhje me trafikun e drogës, prishjen e vendimit për deklarimin fajtor të tij për shpërdorim detyre dhe pushimin e gjykimit të çështjes. Në 19 shtator, shkalla e parë dënoi me 5 vjet burg Tahirin, por ai përfitoi ulje nga gjykimi i shkurtuar dhe në përfundim dënimi me burg u konvertua në shërbim prove për një periudhë 3 vjeçare. Për Partinë Demokratike, Komisioni i Venecias konfirmoi denoncimet e deritanishme të kësaj force dhe presidencës për ligjet e pronave të hartuara nga majoranca. Jurita Tabaku, duke komentuar raportin e bërë publik një ditë më parë, tha se demokratët do të kthejnë te pronarët pronat që qeveria po jep te klientët e saj për €1. Opozita nuk priti reagimin e majorancës, por sapo u njohur raportin e Venecias mbi titujt e tokave bujqësore, njoftoi se ashtu si me koncesionet, do të pezullojë çdo ligj të qeverisë për pronat, që prej 2013 kur të marrë pushtetin. Jurita Tabaku e sheh opinionin si një konfirmim të denoncimeve të PD-s dhe presidencës. Ka shkelur kushtetutën, ka zaptuar pronën private publike, ka marrë kompetenca qeveria që nuk i takojnë, duke ndarë prona private dhe publike, ashtu siç është dhe rasti korporatës së investimeve. Opinioni që do të diskutohet në Venecia në 11 shtator paralelisht me çështjen e presidentit kërkon dhe kufizimin e rolit të qeverisë në pronësinë e tokave bujqësore. Antarët e delegacionit krijuan përshtypjen se edhe pse kthimi në natyrë i tokës në pronësi të mëparshme është parashikuar në ligj, edhe kur ka qenë e mundur, institucionet përgjegjëse do të zgjidhen më shumë opsionin e kompensimit, duke mbajtur shpesh tokën në dispozicion si pronë e shtetit për të përdorur për programet shtetërore. Pikërisht për këto vërejtje, PD ka prezantuar ekspertëve faktmbledhës gjatë vizitës në Tiranë dhe planin e saj. Partia Demokratike në qeveri do të krijojë një bazë të dhënash me të gjithë pronat publike, të cilat sot po jipen për €1 tek miqtë e klientët e Ramës dhe do t'i vendosë këto me precedencë për pronarët e ligjshëm të këtyre pronave. Ndërkohë nga majoranca nuk ka ende reagim, drejtori i Agjencisë së Kadastrës, Artan Lame, do të jap sqarime javën e ardhshme në një konferencë për shtyp, ndërsa e pyetur nga CNN nëse pas këtyre vërejtjeve majoranca do të ndryshojë ligjin, ministra e Drejtësisë Tilda Gjoni dha këtë përgjigje. Pa do të ketë një ligj të ri për pronat? Le të shikojmë rezultatet sot për çështjet e drejtësisë dhe më pas do të shikojmë edhe vendimin dhe rekomandimet e Komisionit Venecias. Dyshimet se ka abuzuar me detyrën si drejtuesi i Agjencisë Shtetërore të Kadastrës në Durrës për regjistrimin e një sipërfaqe toke në bregdetin e Gjirit Lalzit kanë lënë në qeli Liridon Pulën. Seancën në gjykatën e Durrësit për Pulën e ka ndikur edhe zëvendës kryeministri Erion Braçe, i cili është shprehur se prokuroria ka ushtruar presion ndaj zyrtarëve të shtetit. Ish drejtuesi i Agjencisë Shtetërore të Kadastrës në Durrës, Liridon Pula, do të qëndrojë në paraburgim i akuzuar për shpërdorim detyre. Gjykata e Durrësit shqyrtoi sot kushtet e arrestimit të Pulës, ndaj të cilit ishte vendosur në mungesë masa e sigurisë arrest me burg. Me gjithë kërkesat e mbrojtjes se Pula është i pafajshëm, gjykata la në fuqi të njëjtën mas sigurimi. Seancën në fjalë ka ndjekur edhe zëvendës kryeministri Erion Braçe, i cili pas procedurës u shpreh i revoltuar me vendimin e gjykatës dhe hetimin e prokurorisë, të cilin e ka cilësuar si presion që u është bërë zyrtarëve të shtetit. Pa më të vogël një diskutim që ky është akti final i një historie të gjatë, gati një mujore, presioni, shantazhi kriminal mbi atë punonjësin e shtetit shqiptar që sot ishte me pranga në sallën e gjyqit. Presion kriminal që nuk është bërë për çështjen në fjalë, për cilën është akuzuar, po është bërë për pallatën monstruoze, të cilat duhet legalizohen dhe të regjistrohen. Kam qenë djeni të çdo shantazhi, çdo kërcënimi që i është bërë këtij drejtuesi dhe drejtuesve të tjerë të Kadastrës Shtetërore gjatë gjithë kësaj periudhe. Reforma në drejtësi duhet marrë përpara gjithë të pislët, zhuli, ky është vetëm një rast. Po imagjinoni sa raste tjera ka që qytetarët merren qaf nga zhuli dhe krimi
që është instaluar në mënyrë më të qartë mundshme në sistemin e drejtësisë. Për të njëjtën dosje e cila ka të bëjë me regjistrimin e një sipërfaqe toke në mënyrë të kundralishme. Më herët u arrestua edhe nëndrejtori i kadastrës Arben Isaku, drejtori Luiznit, nëndrejtoresha e të njëjtit institucion Luciena Kola, si dhe 2 specialistë, të cilët aktualisht po jetojnë në gjendje të lirë. Partia Demokratike i kërkon prokurorisë të vendosë në sekuestro projektin për teatrin e ri kombëtar. Kërkesa është pjesë e paditësisë që Partia Demokratike ka bërë ndaj arkitektit danez Bjarke Ingels, të cilin e akuzohen për përfshirje të paligjshme në projektin për ndërtimin e teatrit të ri. Demokratët akuzojnë arkitektin danez për 3 vepra penale: korrupsion pasiv në sektorin privat, dhënje ndihmës për ndërtim të paligjshëm dhe ushtrimi ndikimit të paligjshëm ndaj personave që ushtrojnë funksione publike. PD kërkon një hetim të plotë të asaj që e konsideron aferë të teatrit dhe thotë se vendosja e sekuestros preventive do të ishte një masë që parandalon pasojat e parikuperueshme që ka zbatimi i këtij projekti. Kryeministri në detyrë i Kosovës, Ramush Haradinaj, i tha për A2 CNN se nuk do të ndryshojë asnjë gjë nga politikat e tij të deritanishme nëse merr dhe një mandat tjetër në drejtim të vendit. Fokusi i tij do të jetë në realizimin e programit qeverisës. Taksa ndaj Serbisë duhet të qëndrojë deri në njohje, kështu shprehet kryeministri në detyrë i Kosovës, Ramush Haradinaj, në një intervistë për A2 CNN. Gjithashtu kreu i Aleancës për Ardhmërinë e Kosovës thotë se nuk do të ndryshojë asgjë nga politikat e tij, përveç se do të fokusohet në zbatimin e tyre nëse merr dhe një mandat tjetër në drejtim të vendit. Haradinaj flet edhe për dialogun me Serbinë, ndërsa thotë se kundërshtoi tryezën e zyrtares së lartë të BE-s Federica Mogherinit për ta zhvendosur atë në duart e Gjermanisë dhe Francës. Unë s'du të marr pjesë në ndonjë proces që nuk është i qartë për vendin tim, nëse s'është i kornizuar, pra një marrëveshje, pa një marrëveshje korniz, pa e ditë se pse bisedojmë, pse të bisedojmë, dhe dyta pa e ditë aspektin kohor, a bëhet fjalë për një proces të dialogut që ka një afat kohor dhe kur e synojmë atë marrëveshje, apo bëhet fjalë për një proces të stërgjatur. Për temën e shkëmbimit të territoreve, ai u shpreh: Ka qenë një gabim vërtet i madh dhe një rrezik i madh pranimi me diskutu për hapjen e të arriturës më të madhe të shqiptarëve në shekullin e fundit, pra të Kosovës 17 shkuar. Sa i përket liberalizimit të vizave, kryeministri në detyrë theksoi se shpreson që kjo të ndodhë deri për Krishtlindje. I vënë në shënjestër në një hetimi për abuzimet mundshme me pushtetin, presidenti amerikan Trump vazhdon të trondisë sistemin politik duke nxitur haptazi Ukrainën dhe Kinën për çeljen e hetimeve kundër Biden. Kina duhet të nisë hetime kundër Biden. Donald Trump i bëri thirrje një tjetër fuqie botërore të hetojë rivalin e tij politik, këtë herë përpara kamerave dhe pikërisht ndërsa përballet me mundësinë e impeachment, pasi bëri të njëjtën kërkesë me dyert të mbyllura. Po të isha unë, do të kisha rekomanduar nisjen e hetimeve për Joe Biden dhe djalin e tij, pasi nuk ka asnjë dyshim që ata janë të përlyer. Thirrja ndaj Kinës për të hetuar lidhjet e biznesit të Hunter Biden solli në kujtesë kërkesën e bërë Rusisë gjatë fushatës së 2016-s, lidhur me emailët e Hillary Clinton. Rusi, nëse je duke dëgjuar. E megjithatë Trump tha se ende nuk e kishte diskutuar çështjen me presidentin kinez. Nuk kam diskutuar ende, por me siguri që është diçka që duhet menduar. Trump akuzon Joe Biden dhe djalin e tij Hunter për korrupsion në lidhjet politike e të biznesit me Ukrainën dhe Kinën, por nuk ofron prova për ta konfirmuar këtë. Ndërkaq që ishi dërguari i posaçëm i Shteteve të Bashkuara në Ukrainë Kurt Volker u bë dëshmitari i parë që doli para Kongresit si pjesë e hetimeve kundër Trump. Volker përmendej në raportin e informatorit anonim lidhur me bisedën telefonike Trump-Zelenski dhe thuhet të jetë takuar me presidentin Ukrainas menjëherë pas telefonatës. Volker dha dorëheqjen pas publikimit të raportit. E premtja është dita e koleges Alba Prifti, e cila na raporton nga zyrat qendrore të CNN Atlanta për zhvillimet kryesore të javës të ndjekura nga giganti informativ. Kompania amerikane General Motors zbuloi versionin më të ri të makinës sportive Corvette në korrik të këtij viti, ku motori ishte vendosur pas sediljeve dhe jo përpara tyre, siç ka qenë që në vitin 1953.
Por sot, General Motors zbuloi se në tregun e 2020-s do jeti disponueshëm dhe versioni kabriolet. Për herë të parë në historinë e kësaj makine, mbulesa do jetë metalike. Hapja dhe mbyllja e saj do mundsohet brenda 16 sekondave edhe nëse makina është në lëvizje deri në 48 km/h. Ndërsa bota është shokuar që presidenti amerikan Trump ka kërkuar ndihmë për të hetuar rivalin e tij në politik, lideri rus Vladimir Putin po e mbron homologun amerikan. Ai gjithashtu tha në shaka e sipër se do të ndërhyjë sërish në zgjedhjet presidenciale të vitit tjetër. Për më tepër ndjekim kronikën e detajuar nga kolegu Fred Pleitgen në Moskë. Vladimir Vladimirovich Putin. Mbrëm presidenti rus Vladimir Putin u tall me Shtetet e Bashkuara të Amerikës, duke bërë shaka për ndërhyrjen e tij në zgjedhjet amerikane dhe tha se këtë do ta bënte sërish. Do t'ju them një sekret, po patjetër do ta bëjmë, për t'ju bërë më në fund të lumtur, vetëm mos e thoni askujt. Putin foli dhe për kërkesën e disave në Washington, që kërkojnë të shohin transkriptime të tjera të marrëdhënies së presidentit amerikan Donald Trump me lider të tjerë botëror, përfshirë samitin e Putin në Helsinki vitin e kaluar. Kur bëhesh një përpjekje për të bërë publik një skandal në lidhje me takimin tim me Trump në Helsinki, ne direkt i tham administratës që thjesht ta publikoj, nëse dikush ka interes të mësoj diçka, thjesht publikoje, mos e vrisni mendjen. Putin i bëri jehon edhe disa pikave të bisedës së Trump në telefonatën e famshme me homologun ukrainas. Ata ka nisur procesin e impeachment dhe gjithnjë flasin për Nixon. Ekipi Nixon ka përgjuar rivalet e tyre, por kjo është një situatë komplet ndryshe. Trump është përgjuar, disa punonjës të shërbimeve speciale anonime kanë zbuluar informacionin dhe bazuar në atë çka ne dim për telefonatën, nuk kishte asgjë të gabuar. Trump i kërkoi kolegut të tij të hetojë ndonjë skem të mundshme korrupsioni gjatë administratës së mëparshme. Dhe tani lajme nga Azia. Në Hong Kong, policia e mbrojti vendimin që të hapte zjarr ndaj protestuesve të pro-demokracisë. Një 18 vjeçar është në gjendje të stabilizuar pasi u kap nga një plumb në gjoks gjatë protestave të dhunshme të martës. Kjo ishte hera e parë që u hap në zjarr ndaj protestuesve në 5 muajt e fundit, ndërkohë që në Peking situata ishte shumë më ndryshe. Presidenti Xi Jinping festoi Ditën Nacionale të Republikës së Kinës me një paradë ushtarake masive dhe përmendi protestat në fjalimin e tij për Ditën Nacionale. Ai tha se Kina do të vazhdojë premtimin e një vendi dhe 2 sisteme, që ka qenë në funksion që në vitet 80. Është mbushur plot një muaj që nga momenti kur uragani Dorian përfshiu ishujt e Bahamave. Qeveritarët Bahamas thonë se është një kohë e zymt për vendin e vogël në zemër të Karaibeve. Ky nuk është egzagerim. Në ishullin e Grand Bahamas dhe ishujt Abacos, popullsia është ende pa elektricitet dhe ujë të rrjedhshëm, që ka bërë jetesën shumë më të vështirë se ç'ishte më përpara. 70.000 njerëz kanë mbetur të pastre nga dëmet që solli uragani në ishullin Abaco dhe për më tepër, le të ndjekim kronikën nga gazetari Patrick Opman. The porch was still here. Veranda ishte ende aty. Atë natë u zhduk. Një muaj pasi uragani Dorian ul këmbkryq mbi Bahamas, Howard Armstrong, që humbi bashkëshorten e tij, tregon atë çka ka mbetur nga shtëpia e tij, ishulli i tij, jeta e tij. Qëndroja mbi këtë pemën këtu. Të gjitha po përplaseshin. Ishte thjesht e tmerrshme. Po shihja çfarë lundronte. E kontrollova dhe ajo po vdiste. Dorian goditi Bahamasin dhe ishujt Abaco me shpejtësi 320 km/h, ndërsa stuhia arriti deri në 6 metra të lartë. Kur ne e takuam për herë të parë Howard, ai sapo ishte shpëtuar nga një jet ski, sapo kishte parë bashkëshorten e tij të vdekur. Bashkëshortja ime e gjor mori hipotermi në kuzhinë dhe u lëshua mbi mua. Kudo në ishull ka shenja të uraganit Dorian, sikurse ka shenja që Dorian ka lënë tek njerëzit. Numri zyrtar i viktimave një muaj më pas është 65, ndërsa 600 të tjerë ende rezultojnë të zhdukur. Kryeministri i Bahamasit thotë se shumë nga të humburit nuk do të gjenden kurrë. Shumë kanë përfunduar në det. Nuk është e pazakon që në këtë lloj fatkeqësish natyrore mund të gjesh eshtra të depozituara në vende të ndryshme, në ishuj të ndryshëm. Këtë presim të ndodhë. Ne jemi të fortë, jemi njerëz që lutemi,
Ndaj do të duhet pak kohë sepse fillimisht ishulli duhet pastruar, por ne do të ndërtojmë një abako dhe më të fortë dhe më të mirë. Shpresa është komoditet për banorët në këto ditë. Shumë prej tyre do të jetojnë me pengjet e atyre që humbën, si Howard. Kam shumë mendime. Një natë isha zgjuar. Nuk arrija as të fika dritat dhe as të mbyllja syt. Dhe thash, pse nuk ika edhe unë me të? Do të duhet të përballem me këtë gjë. Bahamasi do të rindërtohet, turistët do të rikthehen dhe makthet një ditë do të zhduken. That's it, man. Let's get out of here. Pas triumfit në derbi, Partizani kërkon t'i afrohet edhe më shumë kreut, kujt presin Selman Stermasi pa tifoz të utën e vendit të dytë. Skënderbeu ndërkohë do të ndeshet në Korçë me Luftëtarin. Skuadra e trajnerit Ilir Daja kërkon të dalë nga kriza e 3 humbjeve në 4 takimet e fundit në një duel mbi jetese me bluzin të Gjirokastrës. Me moralin e duhur pas një triumfi shumë të rëndësishëm në derbi, kampionët e Shqipërisë Partizani presin Teutën në javën e 7 të kategorisë superiore. Përballë është një kockë e fortë si Dursakët, që mbajnë vendin e dytë në renditje. Më mirë se Teuta këtë sezon ka bërë vetëm Bylis që udhëheq klasifikimin, ndaj për të kuqt nuk do të jetë as pak e lehtë. Importante soprattutto dal punto di vista psicologico è stata una partita che Fitoria në derbi ishte e rëndësishme në aspektin psikologjik dhe na bën të kërkojmë vazhdimsi në rezultate. Teuta është një prej skuadrave kryesuese. I respektojmë, por kemi besim tek cilësitë tona. Do të bëjmë maksimumin të fitojmë, edhe sepse ata janë një prej rivalëve tanë kryesor. Të luash pa tifoz është një ndjesi e çuditshme. Do ta përballojmë këtë situatë, por shpresoj të mos ndodhë më. Në Korçë luhet Skënderbeu Luftëtari, një duel që sipas pritshmërive deri në fundin e kampionatit pritet t'i takojë mbijetesës. Bardhë e Kuqt kanë humbur 3 nga 4 ndeshjet e fundit, ndaj kërkohet me patjetër kthesa përballë Gjirokastritëve, të cilët kanë patur rritje javët e fundit pas startit katastrofik. Tirana ndërkohë do të udhtojë drejt Vlorës për të harruar derbin dhe për të marrë 3 pikët ndaj flamurtarit të vendit të fundit. Në javën e 7 Kuksi do të përballet me Vllaznin, ndërsa Laçi do të sfidojë Bylisin e vendit të parë. Erkan Qerima i ka dalë i artë nga kupa mesdhetare e peshngritjes që po zhvillohet në San Marino, duke dominuar në peshën deri në 81 kg. Qerima i rëmbeu 3 medalje të arta në garimin e tij në stilin e shtytjes, shkëputjes dhe në 2 garësh. Sukses ka arritur dhe shqiptari tjetër Daniel Godelli, i cili garoi në të njëjtën peshë me Qerimajin dhe fitoi një medalje bronzi. Pjesë e kombëtare shqiptare në kupën mesdhetare të peshngritjes ishte edhe Briken Çalja, i cili garoi për peshën deri në 73 kg. Pas bronzit në botror, Çalja mori medalje argjendi në shkëputje dhe medalje bronzi në shtytje, duke e mbyllur 2 garshin në vendin e tretë. Mirë, do të mësojmë me Tanja Porjan se si do të jetë moti në vijim. Mirë mbrëma të nderuar shikues, a dy CNN, le të njihemi kushtet e motit që sjell fundjava. Do të ketë kthjellime të shpeshta, por edhe vranësira të ripashershme në territor, megjithatë rreshjet do të jenë shumë pak prezente, kryesisht në zonat malore. Gjatë së shtunës, kryesisht në zonat izoluara të lindjes, ndërkohë mes natën e së shtunës dhe orët e para të ditës së diel, rreshjet e izoluara shfaqen edhe në zonat jugore, ndërkohë veriu dhe qendra mbeten gjatë të dielës kryesisht me motokthjellët. Për sa i përket temperaturave, fundjava do të vijojë me temperatura të ulëta, pasi vlerat minimale ulen në 6 deri në 7 gradë Celsius gjatë orëve të mëngjesit, kjo në zonat malore dhe kryesisht në skajin verilindor. Ndërkohë do të kemi maksimume gjatë mesditës së të shtunës dhe të dielës, jo më shumë se 26 gradë Celsius. Çfarë do të ndodhë në kontinent? Edhe gjatë fundjavës, Europa do të mbetet me vranësira dhe rreshje, kjo në skajt veri perëndim të kontinentit, por edhe në juglindje, ndërkohë rreshje më të pakta do të kemi në zonat qendrore të kontinentit, vijojnë kthjellimet me vranësira të shpeshta por pa rreshje në pellgun e Mesdheut dhe pjesën më të madhe të Gadishullit Iberik. Për sa i përket vlerave termike, temperaturat do të mbeten të larta deri në 32 gradë Celsius kjo në Gadishullin Iberik dhe konkretisht në zonat jugore të Gadishullit, ndërsa do të ketë sërish një rënje por të lehtë të temperaturave në veri, pjesërisht në zonat qendrore dhe në lindjen e kontinentit. Ky është informacioni i motit për këtë fundjavë këtu në A2 CNN. Bashkë mirupafshim.
Mirë me përditësimet për motin, kemi mbritur në fund të kësaj hapësire informative, përpara se të ndajmë kujtoj edhe faqen tonë të internetit a2cnn.com, aty do të gjeni zhvillimet e fundit nga vendi, rajoni dhe bota. Unë ju falenderoj për vëmendjen, bashkë natën e mirë. Unë jam Arlin Disa, ky është Ditari në A2 CNN. Për të parë të gjitha videot e Ditarit, klikoni subscribe.